Qeveria planifikon të mbledh 3.9 miliard euro në arkën e shtetit vitin e ardhshëm, por në të njëjtën kohë të shpenzoj 4.4 miliard euro. Kjo do të thotë se deficiti buxhetor për vitin 2022 do të kaloj 500 milion euro. Sipas qeverisë, këto gjysmë miliard euro që nuk do t'i kemi dhe do duhet t'i huazojmë, do të shpenzohen për projekte kapitale. Sipas ministrit të financave, ky është një buxhet zhvillimor, por duhet të adresoj edhe sfidat e pandemisë dhe krizës aktuale energjetike. Por besimi, thase buxheti për vitin e ardhshëm nuk parashe para për mbulimin e shpenzimeve të kompanive energjetike që janë bërë për shkak të krizës dhe nga e cila do të varet çmimi i energjisë elektrike për qytetarët. Problemet, thot besimin që do të shfaqen me krizën energjetike do t'i zgjidhë një ekip i posaçëm nga qeveria. Rritja ekonomike për vitin e ardhshëm parashikohet në të njëjtin nivel me atë të Gjermanisë, pra 4.6%, ndërsa inflacioni 2.4%. Qeveria planifikon të mbledh mbi 10% më shumë para tatimore nga qytetarët dhe kompanit në krahasime këtë vit. Përse I përket borxhit publik, a I du të arri pothuajse 66% të prodhimit bruto vendor në vitin 2022. 531 milion euro janë parashikuar për paga dhe shtesa në arkën e shtetit. Këtu hyn 5% rritje në shëndetësi, pastaj rritje 15% të pagave në gjyqësor, 15% rritje të pagave në prokurori, pastaj 7% rritje të pagave në arsim, sipas marrëveshjes kolektive. Rritje e pagave në kulturë në përputhje me kontratën kolektive dhe rritje 10% e pagave të shërbimeve të inspektimit. U shpreh Fatmir Besimi, ministri I financave. Propozim buxheti për vitin 2022 është dërguar në kuvende për këtë kemi marrë konfirmimin nga shërbimet parlamentare.